Keni parë shumë njerëz të cilët këtë verë, po keni shumë vite në praktikë. Këtë verë, shumë vite, mund t'jenë edhe ata një prej tyre, apo disa prej tyre që fusin këmbët në rër, pikërisht për t'u çliruar nga reumatizma, nga këto dhimbjet e kockave. Po, me gjitha të, ne kemi një mjek i cili në ashe, tek sa flasin e thot... Aha... Nuk është të vërtet. Atinerin, thot, aha, flisti, flisti, mirë gjesë mirë se erdhe. Mirë se erdhe. A i ke futur në njerë këmbët në rërë për të qliruar nga kjo dhimbje reumatizmës? Se ti futje së këmbëve në rërë për reumatizmën është një qik i vjetër, edhe i vjetër është për para 90-ës e më për para dëmën është informacion shumë i vjetër. Arsyeja që shumica popullsisë i fusin këmbët në rërë ose futesh dhe trupi komplet në rërë, është me idenë që të ulësh inflamat, të ulësh kontrakturat, pra të qetësosh muskujt dhe ato duke qenë më të qetë, më të lirë, ti nuk e dhimbje. Pra, ky është koncepti bazë. Pra është, që ta sqarojmë, është një koncept vendosja e këmbëve në rërë, në temperaturat të larta, është një koncept për të shliruar muskujt, jo për të heqë reumatizmin, se ne kemi reumatizmin. Nuk e heqë reumatizmin? Nuk mundet ta bëj. Është e pamundur sepse artriti i reumatoid ose format artriti reumatoid që janë një grup persona shumë i vogël sot. Flasim përqindjet e atyre që vuajnë nga artriti reumatoid ose nga reumatizmat që vijnë nga pasojat e infeksioneve të streptokokut ose formave të ngjashme, janë një grup gjithmonë në zvoglim, sepse sot ne kemi antibiotik shumë fuqishëm, të cilët frenojnë funksionin e bajames të që të ketë problematika të rënda në të ardhmen, pra të kthehet në një formë pik sepsis siç quhet, pra një pik ku ti ke infeksionet vazhdushme dhe nga aty dalin vazhdimisht streptokokë që dëmtojnë në sipërfaqet artikulare dhe në zemër. Në momentin që sot kemi antibiotik të fuqishëm, këto nuk ka më rrisje të ndaje, pra numri atyre që mund të kenë problematika të tilla është gjithmonë më i vogël. Kështu që nuk përbën në vetvete një nga numri më të madh të pacientëve, është një numër shumë i vogël ata që lidhen me reumatizëm ose me artritin reumatoid ose me faktorë ngjashëm. Problemi i dytë që është i rëndësishëm është që vetë nxeta është e kundër indikuar kur ju keni një problematik autoimune. Pra, kur trupi jonë është duke luftuar organizmin, ne ngrejmë temperaturën. Si që është rasi kur ne kalëm një gjendje virale ose një gjendje bakteriale, në ngrije temperatura trupit vetë 39, vetë 20. Kjo vjen për arsye se ne përgjigjemi nga ana imunitare, pra kemi një përgjigje imune. Në rasin e artritit reumatoid është autoimune, pra kur trupi jonë duke luftuar një armik të vërtet të jashtë, fillon dhe godet vetë vetën, pra ngataron shenjën. Kur ndodh kjo, kemi artritin reumatoid. Artritin reumatoid në vetë vetë i ka dhimbjet graduale, pra janë dhimbje kur juve shtyp një mbi këmbët, jo kur rini shtrirë. Pra kur ti e duke e zhërë diferenca rëndësishme, sepse kur jeni shtrirë dhe keni dhimbje, do thot që janë problematika që lidhen me nervat, pra problematika të tjera. Kërsa artriti reumatoid, dhimit i kanë kër juve personi bi artikulacionet e dëmtuara dhe flasim për një numër shumë të vogër. Persona që vuajnë nga artriti reumatoid ose nga artriti reumatizmal që janë dy smundit të ndryshme. Artriti reumatoid është përgjigje autoimune e gabuar, që mund të lidhni për një arsye të jashtëzakonshme si që janë tiroidet, si që janë smundit të tjera autoimune, pra kur trupi jonë thjesht shmëndet. Mund ndodhë dhe për një gjendje virale thjesht. Për shumë Covid-i shkaktoj problematikat të tila në gjashme për arsye se shregulloj përgjigjen imunitare. Artriti reumatizmal është i bazuar me smundit infekcioze, streptokoku, gonokoku e me radhë, të cilat janë smundit që përgjithsisht fillojnë nga zonat e bajameve ose nga zona plagës që janë në trup, kur nuk mjekohen në regull ose nuk arrin të mjekohen në kohën e dur, në mënyrën e dur, me dozim në dur të antibiotikve. Se është dhe ky problemi antibiotikve që përdohet me dozat të sakta dhe me kohë të mjaftushme. Se kine kemi shumë mjek që edhe unë vetë dikur, jepnin 2-3 ditë mjekim antibiotik, binde temperatura dhe mbaroj, nuk përdojt më të antibiotiku, nuk është e vërtet. Antibiotikët do njëherë, ose shumisë në rrasë, do të rejtojnë dhe 2 javë antibiotik i dividet, që të mund të stabilizohet në gjarja. Pra, ti po na thua që rëra e nxehtë nuk është se ndihmon me artikulacionet dhe me zimjet, por e përkejson, e bën më agresive dhimbjen. Rritë për gjigjen imunitare. Pra, atë që normalisht është shkaku i smundjes, autoimune, pra trupi jonë përgjigjet në imunitet të agravuar, ne duke i shtuar të nxehtën, e bëjmë akoma më të agravuar. Dhe do thotë që vërtet ne na dekontraktohen muskujt, pra janë më të qetë muskujt, sidomos receptorët e presionit që janë paçinit, që janë në nivelin e sipërfaqes muskulare që qetësohen dhe nuk japin informacion e dhimbjes që të shkojnë drejtim trurit, kjo është momentale. Në fazën e dytë, artriti reumatoid shkakton dëmtime ekstra për arsye të nxehtës.
është si një person që është me temperaturë 40 edhe ju e fusin një temperaturë 0, prap, e fusin sauna. Do i shpërthej temperatura më shumë, do i japi dëmtime të rëndësishme pasaj. Po nëse rëra është e ftohtë. Atë rëna ftohtë ose uji ftohtë, se ka disa zona në Shqipëri që është me temperaturë uji shumë të ftohtë, dhe ka shumë njerëz që vijnë atje për të qetësuar dhimbjet, siç janë herë në diskale me radhë, vijnë dhe futen në ujë temperaturë të ftohtë që ta qetësojnë. Edhe realisht iniciatori kësaj gjëje ka qenë Cristiano Ronaldo, ka qenë më i famshmi i konceptit trajtimit me temperaturë ftohta. Me krioterapia, tek Ronaldo ka dhënë efektin që vazhdon të jetë sot futbollist. Pra, ka ruajtur moshën e organizmit të organeve të trupit. Pra, ka bërë organizmin më cilësor. Ta rusët në kanë budalë. Dhe ftohta është një mjet shumë i mirë. Për ta frenuar ngjarjen. Por problemi është që në temperatura shumë ftohta, në qoftë se ju e bëni të gjithë trupit, pra në qoftë se ju shkoni, se sot ka dhe dhoma ftoje, që ti shkon, dhe kush në një dhomë, e ullë temperaturën dhe e mban të ullur. Problemi është që këto ka një risk që është i njohur, që lidhe me funksion e zemrës, sepse në temperatura shumë të ta organizmi vjet në një presion tjerë zakonë, shumë të rrët punoj shumë zemra, dhe e dyta që është e rëndësishme mund shkaktoj shregullime të qëndrës së hipotalamusit që kontrolon temperaturën e trupit. Shiko. Pra, duhet kemi shumë kujdes të përdorimi i të ftohtës, edhe pse koncepti sotëm në mjekësi është e ftohta. Po, me di se edhe dikur me bajamet, për shumëllë ishte gjithmonë ngrote, pastaj të fryshin bajamet, të vinin bajamet ditë... Jo, me akullore, kur ke bajame, akullore. Tani po, dikur së të linin mos akullore se të bënë bajamet. Njën nga gjërat që përdorin në Austri për bajamet e fëmijët, në spitalin pediatrik atje, ishte Coca-Cola e ftohur, sa të bëhet akull, fare, të ngri, e thynin vetë fëmijët edhe e kafshonin. E kafshonin. Dhe e bënte një ullje totale të shregullimeve në bajame. Tani, dikur me që jemi të kjo eftota në lidhje me reumatizmën, ti thua që eftota bën më mirë se sa e ngrota, dikur thonin mos rri me këmbët zbathur, mos rri me këmbët në plaka, mos rri me këmbët në ujë, se do marrësh reumatizmin. Tani është më rëndësishme të qëndrosh me këmbët. Tani, do të thotë që këto janë totalisht mite të cilat nuk ekzistojnë. Përkundër se bëndëm. Bëndëm. Domethënë koncepti i njeriu është ne jemi ndërtuar zbath. Nuk ditë këtë lindur në fëmijë me shapka. Me shapka, jo. Asë në atletë. Do ishte e vështirë. Shishur Zotit. Falim derit Zotit. Nuk duhet të lini fëmijë me shapka. Do ishte e mërë, apo gjithësë si. Në koncept në kemi lindur, do më dhe në sëmpin e të qenit zbath. Që do thotë, fëmija vogël, edhe në rërë, edhe në shtëpi, edhe ku do që tjetë, duke ecur zbathur ndihmon te masa në mënyrën se si e merr informacionin truri për mënyrën se si pozicionohet pesha. Dhe është shumë e rëndësishme për frenimin e dystabanit. Shumica studimeve të sotme, që flasim 10-12 vjet të fundit, janë drejt për drejt që të fëmijët të ecin sa më shumë zbath. Dhe ka vende siç është Danimarka, Suedia, Norvegjia, që e kanë detyruar gati me ligj. Të gjithë fëmijët atje e para nuk u lejohet të ndrojnë vazhdimisht rrobat, pra lejohet që fëmia të ketë rroba pak të pista nga lojrat e mëpërpashme, dhe arsyeja kryesore është sepse merr informacion trupi nga ana imunitare, pra ne e mbajmë aktiv imunitetin. Dhe e dyta gjë shumë e rëndësishme është ecës zbathur. Zbathur jep informacion sa më shumë dhe mundësisht në terrene të ndryshme, sidomos në shtëpi. Rekomandimi sot është të ecin zbathur.